çfarë kupton? Së pari, kur zonja Harris thot që e di se si do ta sulmoj Donald Trump në fushatë, edhe pse nuk ka marrë akoma kandidimin zyrtarisht nga ana e Partisë Demokratike. Megjithatë, duket pak e vështirë pra kur Joe Biden nuk ja doli përballë Trump, i ka zonja Harris ato që i duan, se kjo është pikpyetja dhe dilema e madhe edhe vetë demokratëve. I ka zonja Harris ato që i duhet për të poshtur Trumpin apo për ta sulmuar Trumpin? Në qoftë se do i kishte cilësitë që duheshin, zonja Harris besoj do ta kishte kaluar 2% që mori në primaret e demokratëve në vitin 2020. Por fatkeqësisht nuk e kaloi këtë nivel dhe u detyrua të largohej nga gara brenda partisë së saj pa vajtur në votime në shtetin e parë që është Iowa. Zonja Harris ka një histori për të mos përmendur në një term, nuk është e kam në termin në kuptimin më pra pejorativ, po është një politikane mediokre në sensin që në shtetin e Kalifornisë, në shtetin më të majtë që ka në Shtetet e Bashkuara, ajo në të gjitha garat që ka pasur ka dalë shumë më dobët, edhe në ato që ka fituar shumë më dobët se sa kandidatë të tjerë në gara të ndryshme në shtetin e Kalifornisë. Në qoftë se ajo fitonte me 70.000 vota, edhe mendimin e Barack Obamas si prokurore vite më përpara, Gavin Newsom, një tjetër figurë e shtetit Kalifornisë për zvend guvernator, fitonte me 1 milion vota. Pra e shikojmë se sa pak jo popullore është edhe brenda partisë së vet. Po ashtu dhe garën për Senat, kur në 2016 kur garoi pas tërheqjes një prej figurave të njohura të shtetit Kalifornisë si senatore dhe u krijua një boshllëk, garoi sepse me lidhjet që kishte u arrit që të ishte kandidatja e vetme në garën e primareve me një farë njohje të emrit të saj.